Me të vërtet falënderimet i takojnë Allahut, vetëm atë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutëm Allahut lartësuar të na ruaj nga e keqja e veteve tona dhe nga dëmi i punëve tona të këqija. Atë njeri cilin Allahu i madhëruar o udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush e humb, dhe atë njeri cilin Allahu i madhëruar o humbet nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj e deklaroj se nuk meriton të adhurohet veç se Allahu i vetëm dhe i pashok, dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij. Pasha dhe bekimet Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi çdo që pason rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, në predikimin e sotëm, në hutben e sotme do të flasim për një cilësi prej cilësive të besimtarëve të mirë, ata të cilët Zoti i gjithësisë në Kur'an i ka konsideruar ibadur Rahman, robër të Allahut. Pasi Allahu i lartësuar në librin e tij ka përmendur në disa vende në librin e tij, ka përmendur cilësitë e njerëzve më të mirë, besimtarëve më të mirë, të cilat na i kujton Allahu i lartësuar që ne t'i lexojmë, të meditojmë në to, por edhe t'i praktikojmë, t'i vëmë ato në jetë, dhe njeriu të synojë të bëhet nga ata njerëz të cilët e meritojnë atë epitet, atë emërtim që t'i jenë robër të Rahmanit. Të jenë besimtar të zgjedhur, të mirë, të cilët i dedikohen Zotit gjithësisë, besimtarët e vërtet në Allahun e lartësuar. Dhe në fund të surës Furkan, Allahu i lartësuar ka përmendur shumë prej cilësive të tyre. Dhe një nga cilësitë e tyre të rëndësishme është se këta bëjnë dua, bëjnë lutje për gratë dhe fëmijët e tyre, gjithashtu edhe për vetët e tyre. Bëjnë lutje, i lutën Allahut lartësuar që të përmirësoj gjendjen e grave të tyre dhe fëmijëve të tyre, e gjithashtu këta vetë t'i bëj shembull të mirë për njerëzit e mirë. Allahu i lartësuar thot në këtë ajet: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Besimtarët, këta nga cilësitë e këtyre besimtarëve të mirë që janë robër të Rahmanit, të Mëshiruesit, është se ata thonë: Zoti ynë na dhuro dhe bëj që gratë tona dhe fëmijët tanë të na kënaqin sytë tanë. Gratë tona dhe fëmijët tanë të na kënaqin sytë tanë, të jemi të kënaqur me ta. Dhe na bëjnë shembull për njerëzit e mirë, na bëjnë prisa, na bëjnë udhëheqësa, na bëjnë shembull të mirë për njerëzit e mirë. Të nderuar besimtar, duaja ka një rëndësi të veçantë në jetën e muslimanit. Ka një rëndësi shumë të veçantë në jetën e muslimanit dhe muslimanes. Sa prej sprovave Allahu i lartësuar i ka larguar prej njeriut me lutjen e tij. Sa prej fatkeqësive Allahu i lartësuar i ka lehtësuar. Sa prej rrezikut Allahu i lartësuar e ka shtuar për shkak të lutjes që besimtari ka bërë. Sa sëmundje janë shëruar për shkak të lutjes që besimtari ka bërë për largimin e sëmundjes. Sa e sa nevoja, halle, probleme Allahu i lartësuar i ka zgjidhur, i ka plotësuar me lutjen që besimtari ka bërë drejtuar Allahut lartësuar. Ndërsa njeriu i cili këtë mundësi madhore duan e lën pas krave, neglizhon në të, i ka mbyll vetes dyert të shumta të mirësisë. Dyert të shumta të mirësisë, shumë çështje do t'i lehtësonte me duanën se do t'i bënte. Por njeriu harron dhe Allahu i lartësuar e lë të mbështetet në forcat e veta dhe pak herë ja del njeriu pa ndihmën e Allahut. Edhe kur ja del, është mëshira e Allahut lartësuar që e mbështet dhe i jep mirësi atij. Përndryshe njeriu është i nevojshëm për Allahun e lartësuar sa herë që përpëlit sytë e ti. Allahu i lartësuar thot në librin e ti: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Thot, kur të pyesin robërit e mi për mua, un jam afër, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet mua, kur ai më drejtohet me lutje. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam: duaja bën dobi për atë që ka zbritur dhe për atë që nuk ka zbritur. Pra Allahu i lartësuar, nëse të ka sprovuar, ta largon me dua, dhe nëse nuk të ka sprovuar akoma, me lutjen tënde të ruan nga sprovat,
të ruan nga sprovat. Dhe thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem, kush nuk i lutet Allahut, Allahu zemërohet me të. Për të kuptuar se ne jemi njerëz të varfër, të nevojshëm për ndihmën e Allahut lartësuar, për mbështetjen e tij, për të qenë Allahu me ne. Dhe ne, duke bërë lutje atij, e adhurojmë atë dhe lehtësojmë barrën tonë të kësaj jete. Dhe nga cilësitë e robërve të mirë të Allahut lartësuar, siç e përmendëm më lart, është se ata luten. Luten për vetët e tyre, për gratë e tyre dhe për fëmijët e tyre. Kur nuk ja del dot me edukimin tënd, me këshillat e tua, me problemet dhe sprovat që të plakosin, duaja është zgjidhje. Allahu i lartësuar do të të shikojë që i ngrëduar dhe i përgjërohesh atij dhe tregon varfërinë dhe nevojën tënde, që Allahu i lartësuar të qëndroj pranë dhe të zgjidhë ty hallet e tua. Prandaj nga duaja e tyre ishte që dhe ata të cilët thonë, Zotë ynë, na jep, na dhuro, nga fëmijët dhe gratë, nga gratë dhe fëmijët, të tillë që të jenë për ne kënaqësi e syve, dhe na bëjnë shembull për njerëzit e mirë. Të nderuar besimtar, fjala e vlerësuar që thotë, na jep prej grave dhe fëmijëve të tillë që të na kënaqen sytë, do thotë që kur të shikojmë tek ata, të mos shikojmë të tjerë veç tyre. Bën dua burri për bashortën e saj, e tij, dhe bën gruaja bashortja dua për burrin e saj. Zoti ynë më jep grua që të më kënaq sytë. Zoti ynë më jep burr që të më kënaq sytë. Do me thënë që kur kënaqet syri, nuk shikon diçka tjetër veç saj. Sepse syri gjithmonë shikon atë që është më e bukur dhe më e mira. Dhe kur besimtarit Allah i lartësori bën riskin besimtarët të mirë, një grua të mirë, atëherë kjo është kënaqësia maksimale për të, që Allah i lartësuar ja ka dhënë si mëshirë dhe ndoshta si rezultati duas që ka bërë. Profeti sallallahu alaihi wasallam tregon se çfarë mirësie ka gruaja e mirë për njeriu, për besimtarin, duke thënë në një hadith të transmetuar nga Umar ibn Khattabi, madje profeti sallallahu alajhi wasallam ka pyetur dhe i ka thënë, a të tregoj se çfarë është duaja më e mirë? I ka thënë Umarit, a të tregoj se cila është pasuria më e mirë e robit? Pasuria më e mirë e robit, a të tregoj se cila është? I thotë, është gruaja e mirë që kur burri shikon tek ajo, kënaqet me të. Para kur e shikon, burri gëzohet me gruan e tij, dhe kur e urdhëron ajo i bindet, dhe kur ai mungon ajo e ruan atë. Pra Omerit i ka thënë atë të tregoj se cila është pasuria më e mirë e njeriut. I ka thënë është gruaja e mirë, që kur burri e shikon, gëzohet dhe kënaqet me të. Kur e urdhëron, ajo i bindet, dhe kur ai mungon, ajo e ruan. E ruan burrin e saj, në nderin e saj, edhe në pasurin e ti. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, prej lumturisë së birit të Ademit, prej lumturisë njeriut, është këtë gruan e mirë, pra të devotshme, grua të mirë, të mbarë të devotshme, të ketë thot një shtëpi të rehatshme, dhe të ketë thot një mjetë të rehatshme. Nga lumturia e njeriut në këtë jetë, është gruan ta ketë mirë, shtëpin ta ketë bollshme dhe mjetin ta ketë rahatshëm. Allahu i lartësuar na bëftë rrezik të gjithëve lumturinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj gruaja e mirë e devotshme është shkak i lumturisë njeriut. Sepse kur ai e shikon, e gëzon, kur e urdhëron ajo i bindet, kur ai mungon ajo ruan në pasurinë e tij dhe nderin e saj. Ajo edukon fëmijët e tij, ajo e ndihmon në adhurimin e Zotit, dhe gjithashtu ajo i lehtëson atij barrën e dynjas, sprovat që i bien. Prandaj njeriu duhet që t'i lutet Allahut lartësuar që t'i dhuroj bashorte të mirë, të devotshme. Allahu i lartësuar u bëftë rrezik të gjithë muslimanëve bashorte të mira dhe gjithashtu muslimanëve bashorte të mirë dhe devotshëm. Mas kësaj, këtë
Këta besimtar luten që Allahu i lartësuar të përmirësoj gjendjen e fëmijëve të tyre. Të dhuroj atyre fëmijë të mbarë, të bëj fëmijët besimtar të mirë dhe të devotshëm. Është pjesë e duas së muslimanit, të besimtarit, që nuk e ndan nga jeta e tij. Pse? Sepse fëmijët, vajza dhe djem, kur janë të mbarë, o bëjnë dobi prindërve gjatë jetës tyre, duke u zbukuruar jetën e tyre, duke i ndihmuar në vështirësitë e jetës. Dhe ata janë zbukurim për jetën. Dhe mbas vdekjes, ata o bëjnë gjithashtu dobi prindërve tyre me lutjet dhe punët e mira që bëjnë për ta. Prandaj Allahu i lartësuar thot për ta: el malu wel banun zinatul hayatid dunya. Thot pasuria dhe fëmijët janë zbukurim i jetës së dynjas. Pasuria dhe fëmijët janë zbukurim i jetës së dynjas. Sa më shumë të ketë njeriu prej tyre, aq më shumë të bukur e ka jetën e tij. Por kusht është që besimtari vetë jetë besimtari mirë, pasurinë ta ketë nga Allahu dhe fëmijët i ketë mbar, fëmijët i ketë besimtar të mirë. Nësa përmbas vdekjes, thot profeti sallallahu alejhi selam, kur vdes njeriu, ndërpriten prej tij thot punët e tij. Nuk merr më shpërblim me njeriu, veçse nga tre gjëra. Nga një sadaka rrjedhse, pra diçka që ka bërë, një vepër të mirë që ka bërë, që njerëzit përfitojnë prej saj, thot një dije që e ka mësuar dhe njerëzit përfitojnë për asaj dije, dhe thot një fëmijë të mbarë që ka lënë mbas që lutet për të. Pra shikoni sa e rëndësishëm është fëmia i mbarë për besimtarin dhe besimtaren, për prindrit, sa i nevojshëm dhe sa i dobishëm është për ta në dynja dhe në botën tjetër. Profetët e Zotit, njerëzit e mirë, nuk e linin, nuk e ndanin duan për pasardhësit e tyre. Allah i lartësuar na ka treguar në Kur'an se si profetët e Zotit bënin dua për pasardhësit e tyre. Ibrahimi alayhi salam thotë në duan e ti: Rabbi gjalni muqime salati wa min dhurrijeti. Thotë Zotit im, më bëj mua njeri që e kryen namazin. Pra që e falë, jo thjesht e falë, por e kryen. Dhe thotë që e qonë në vënd urdhrin e Zotit për faljen e namazit me gjithë kushtet dhe kërkesat e veta. Dhe gjithashtu bëj të till nga pasardhësit e mi. Bëj të till nga pasardhësit e mi. A jemi të till që lutemi për vete dhe për fëmijët, që Allah i lartësuar na përmirësoj gjendjen tonë në fe dhe të përmirësoj gjendjen e fëmijëve tanë? Le t'i marrim për shembull profetët dhe të mos neglizhojmë në këtë aspekt. Profeti Muhammed sallallahu alejhi wasallam bënte dua për fëmijët, niprit dhe mbesat. Thot për Hasanin, Allahu qoftë i kënaqur me të, o Allah, unë e dua këtë, prandaj duaj edhe ti këtë. Lutej Allahut që Allahu i lartësuar ta donte Hasanin, nipin e tij. O Allah, unë këtë e dua, prandaj duaj edhe ti. Çfarë pengon prindin? Që për fëmijën që e do, të lutet dhe thot, o Allah, duaj e këtë siç unë e dua. Nëse fëmijën e do shumë, lutju Allahut i lartësuar ta përmirësoj, ta bëj të mbar, dhe ta doj Allahu i lartësuar ta bëj nga robët e tij të mirë dhe të sinqertë. Fudhejl ibn Iyadi, njeri mirë i devotshëm prej të parëve tanë të mirë, dietar, ka pasur një fëmijë që quhej Ali. Aliu ishte i lëvizshëm, ishte i prapë, nuk ishte i sjellshëm. Dhe Fudhejli e këshillonte, e edukonte, derisa e pasja nuk mundte që ta ndryshonte, ngriti duar dhe i bëri dua Allahu dhe tha: Allah, unë përpoqa me Aliun, me djalin tim për të edukuar dhe nuk munda, o Allah, edukoja atë në vendin tim. Edukoja atë për mua. Allah i lartësuar ja pranoi duan dhe Aliu i biri vet, i biri Fudhejlit, u bë jo vetëm besimtar i mirë, por edhe dietar, që dietarët bashkohës të Fudhejlit ibn Iyadit, si Abdullah ibn Mubarak, dhe të tjerë mbas tyre kanë thënë ka qenë më i mirë se Iyadi. Më i mirë se Iyadi i vet. Thot Abdullah ibn Mubarak, Allah më shëroft, që ishte bashkohës me Fudhejlit ibn Iyadin, dhe këta të dy janë njohur si dy figurat më të rëndësishme të kohës tyre, të brezit tyre. Thot, më i mirë i njeri është Fudhejlit ibn Iyadi. Pra thot për bashkohësin e tij. Më i mirë i njeriu thotë është Fudhejl ibn Iyadi, dhe më i mirë se ai thotë është i biri i tij Ali ibn Fudhejli, Aliu i biri Fudhejlit.
Rezultati duas i lutjes që Fudhejli bëri për të birin e vet Aliun. O Allah, unë nuk munda ta edukoj birin tim Aliun, o Allah, edukoj atë në vendin tim, edukoj atë për mua. Dhe Allah i lartësuar e ndryshoi jetën e tij. Sulejme ibn Ejub Razi është nga dietarët e medhhebit Shafi'i, dietari i madh, thotë dhe tregon për veten kur isha 10 vjeç, më dërguan thot prindrit që të mësoja thot Kur'anin përmendësh dhe t'i jepesha gjuhës arabe, të bëhesha dietar i gjuhës. Dhe hasa shumë vështirësi dhe nuk mund të ecja. Dhe më thot profesori im i Kur'anit, a e ke nënën gjallë? I thot po, thot shko tek ajo dhe kërkoj asaj të bëj lutje për ty. Es tek nëna jote dhe kërkoj asaj të bëj lutje për ty. Shkova thot tek nëna ime dhe i kërkova dhe i thash, bëj dua për mua. Që Allah i lartësuar ma lehtësoj mësimin e Kur'anit edhe arabishtë, pra gjuhën. Thot ajo bëri dua për mua dhe nuk e ndau duan deri sa unë thot u bëra në këtë gradë që jam. Dhe ky njeri ishte nga dietarët më të mëdhenjit me dhebit Shafiit kozve. Pra imaginoni në vështirësi që haste dhe duat e prindit ti e bën që të ndryshonte. Dhe shumë prej dietarëve, ndëruar besimtar, shumë prej njerëzve të devotshëm, shumë prej njerëzve të mirë, shumë prej udhëheqësave, kanë qenë produkt i lutjeve që kanë bërë prindrit për ta. Kanë ndryshuar për shkak të lutjeve që prindrit kanë bërë për ta. Por, ne shikojmë se shumë prej prindrëve, baballarë dhe nëna, interesohen shumë për të siguruar fëmijëve të tyre gjithçka që kanë nevojë nga dynjaja. E ndoshta duke e konsideruar edhe qëndrimin me ta, me fëmijët, dhe humbjen e kohës së punës, ndoshta e quajnë shpërdorim i kohës. Përpiqen me të gjitha mundësitë që të sigurojnë fëmijëve çdo kërkesë nga jeta e dynjas. Çdo gjë që kërkojnë. Dhe të sigurojnë pasardhësit e tyre me breza. Sikur ata nuk do të jetojnë, sikur ata nuk do të punojnë. Dhe neglizhojnë në krahun e edukimit. Duke i lënë bazdore, kush do t'i edukojnë në vendin tonë? Po t'i edukojnë shoqëria, shkolla. Shkolla edukon, por ne shikojmë se në çfarë kohë po jetojmë. Ku fëmijët po edukohen më shumë mbrapsht. Dhe fëmija ka nevojë për prezencën e prindit, për këshillat e prindit, për kujdesin e tij dhe ka nevojë për duan që prindi bën për të. Prandaj të mos e harrojmë të nderuar besimtar, duan lutjen, o Allah, bëj prej grave tona dhe fëmijëve tan të tillë që ta kënaqin syt. Dhe na bëjnë shembull dhe prisa dhe udhëheqësa të njerëzve të devotshëm. Elus Allahun lartësuar na përmirësoj gjendjen e familjeve tona, grave tona, fëmijëve tan dhe gjendjen tonë. O sallallahu sallam ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdhalu ssalatu wa tammu taslim ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Të nderuar besimtar, në këtë ajet dhe në këtë lutje që besimtarët e mirë bëjnë dhe i lutën Allahut të lartësuar, të mos fokusohemi vetëm në pjesën e parë, që është o Zot na bëj që gratë dhe fëmijët tanë të na kënaqin syt. Por të fokusohemi pak edhe në fund të ajetit që thotë dhe na bëjnë ne shembull prisa, udhëheqësa të njerëzve të devotshëm. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme që të ndikosh tek edukimi i gruas dhe fëmijëve, që vetë të jesh shembull për edukimin e tyre. Sepse shembulli praktik edukon më shumë se fjala. Në fjalën ne kemi të lehtë, por shembullin praktik e kemi të vështirë. Dhe njeriu nganjëherë thot atë që nuk e bën. E Allahu i lartësuar thot: "Kebura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." Është shumë e urryer tek Allahu që ju të thoni atë që nuk e bëni. Ju të thoni atë që nuk e bëni. Prandaj çelës indikimit të prindit tek fëmia është vetë jetë shembull në fillim. Dhe kur bën lutje, o Allah, më bëj mua shembull prijes, udhëheqës të njerëzve të devotshëm, nuk bëhet fjalë që të bëhesh i pari i vendit. Po njerëzit të cilët i kanë rrethin tënd, familjen tënde, shokët e tu,
njerëzit të cilët rrethojnë, të bësh shembull i mirë për ta që të pasohesh, të ndiqesh. Të mos jesh shembull i keq që fjala jote të tradhtohet nga veprat e tua. E nëse do të ndikosh tek fëmia, nëse do të ndikosh tek gruaja, jepe shembullin tënd familje. Nuk mund t'i thuash një fëmije lexo Kur'an kur vet nuk e prek Kur'an. Nuk mund t'i thuash një fëmije falu dhe i korrekt me namazin kur vet nuk e korrekt me namazin. Çfarë shembull do të marr fëmia jote prej teje kur ti namazin tënd? Fëmia jote prej teje çfarë shembull do të marr nëse ti namazin e sabahut e fal kur lind diell? E fal kur çohesh për të shkuar në punë. Cili është shembulli që jep fëmijës tënd? Prindi i thot fëmijës, birim, kujdes ku i hedh këmbët. Se mos rëzohesh, fëmija i thot, kujdes ti, baba im, se ku i hedh këmbët, sepse unë thot eci në gjurmët e tua. Prindi edukon me shembull. Prandaj në lutjen e ti thot, Allah, mua më bëj shembull për njerëzit e mi. Dhe nëse do që fëmijët e tu të jenë njerëz të mirë dhe devotshëm, ti duhet të jesh shembulli për ta. Prandaj nderuar besimtar, të mos neglizhojmë në këtë aspekt. Dhe të dim se çdo investim i yni në familjet tona, në fëmijët tanë, na kthehet mbrapa shumë fish. Më shumë se sa investimi ynë nga ana materiale për fëmijët tanë. Lutim Allahun e lartësuar na bëj ne që të kënaqemi me gratë të fëmijët tanë dhe të na bëj shembull për njerëzit e devotshëm. Lutim Allahun e lartësuar ta përmirësoj gjendjen e muslimanëve. Të largoj për i tyre sprova dhe belat, wa sallallahu wa sallam, ala nabina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, ajmain, wa qimu sallam.